Ndërmarrja publike të mirë detare para disa ditëve u bë rrëthirje qiramarrësve të objekteve të përkohshëm në breg të lumit Buna, që të shlyejnë detyrimet që kanë për ndryshë ato lokacione do të fshihen nga katalogu për vitin e ardhshëm. Drejtori i bordit drejtues të kësaj ndërmarrje, Xhaudet Sakuli, tha për televizionin të UTE-s se numri i atyre që nuk kanë shlyer detyrimet shkon rreth 20% të numrit total të objekteve. Mirë detare janë të marrë masat që procedura pagesave mu përshpejtu. Dy janë masat kryesore që të merret ndaj atyre që nuk pagojnë rregullisht. Njëna është që mirë detare kanë marrë masat dhe kanë nisë përbarusit publik lanë të tyne, për me mujtë me një martë holat. Pasoja tjetër që i pret ata që nuk i pagojnë rëgjësht qiran për objektën në bun, është që vitin e arshën, dhe thamë, me këtë planin e ri që duhet më ba, me katalogun e ri, ata kanë me qenë të shlymun prej planit të objektet dhe përkoshme. Katalogu i ri për objektet e përkoshme në bun do të filloj të punohet së shpejti, dhe Cakuli bën thirrje edhe një herë që obliguesit sa më shpejt të shlyejnë detyrimet. Pa, afati është sa më shpejt, që do të thotë që para përfundimit të muajit do të nisim me këta procedurat ndaj obliguesve përmes përbërësit publik, janë në propozim, është punimi i planit për vitin e ardhshëm, dhe normal na do të propozojnë që ata objekte në fshi prej katalogut për vitin 2019-2024, se këtë vjetë plani ka me qenë një blefshën 5 vjetë. Numëri objekteve në Bunë është tepër i lartë dhe kjo ka qenë teme dhe kur është diskutuar për mundësi që ADA Bunës të jepet me qira investitorve potencial, pasi disa prej tyre që janë përfolur preferojnë që në UTE-s të ketë sa me pak objekte. Cakuli thot se propozimi i tij do të jetë që numri të shkojë drejt zvoglimit. Varet si ka më vendos edhe në nivel të ministrisë, por intenca jonë, jemja personale, është që objekte në të dy anët e Bunës të ketë sa më pak. Kështu që propozimi im personal ka më qenë që mas më dhanë për më shfuzu ato objekte më. Se edhe ashtu e në batë për edhe noshta një dukunisi kja që nuk i pagojnë në ndihmon për me miralu objektet në Buna dhe me qenë Buna marë atraktive, ma pasë, ma regullume dhe mas me nëllëja që ka është e nëllëtash. Nga të mirët detare janë të knaqër me të ardhët gjepti sezoni turistik, pasi ato janë më të larta se vitin e kaluar, kurse dhe punimi projekteve për investimet e planifikura po shkon me dinamike në duhur. Po jemi të nashur sepse këtë vit edhe pse ka që nuk kanë realizu pagesat për objektet Bunës, realizimi këtë vit është maj masë në 2017 dhe të ardhën të janë më të mëllaja se 2017. Punimi i projekteve, se kryesisht bëhet fjalë për projekte për që i paraprinë investimeve, janë të shkuar sipas planit. Projekti për Manrash është i përfunduar, dhe atër është në fazën e revidimit, do të shkojmë për revidim, edhe me atë e mësë nëj plëtson kushtet për me hap tenderje, për përgjimin publik, edhe besoj fillin vidi tashën, diku ka pranvera, kur ka mundësi me punu në të pjesë atje, do të fillojnë realizimi atë investim. Njajtë edhe për shetitoren prej Albatrosit dhe në Kemp Gjeranave, projekti është në fazën e përfundimit, duhet të vendosin edhe për disa detalje, si mi krye dhe besej që shumë shpejt kena me pas planin gati edhe ajde shkoj për revidim. Në të dy anët e lumit Buna tani ndodhen bi 500 objekte të përkohshëm që ka kryon probleme, sidomos të natyres ekologjike. Të gjithë deklarohen se numri është tepër i lartë dhe se duhet të ulet, por këtë do të kemi të qartë më mirë kur të punohet katalogu i ri. Nisur nga përvoja në të kaluarën, vend për optimizëm ka shumë pak.